Zrysila mi se jedna intervista na laminat. Faleminderit, mirë se i gjeta. Atëherë, zotë Zrysila, me sa inspektorje në për momentin? Trajt, gjithë sa po inspektor të rego edhe shka i në të bërë në një ditë plot? Ministria Tregtisë dhe Industrisë, inspektorati i tregut po gjithësisht 20 inspektorë. Mirë po, ne në bashkëpunim me komunat e Kosovës, jemi duke bërë inspektime së bashku. Ju, me sigurin e ndjeni, pas vendimit të qeverisë së Kosovës që ata që mirën me gastronomi e kanë të drejtën të punojnë nga ora 9 në mbrëmje dhe në ora 5 mëngjes. Ndërko, Ministri Vesel Kasniqi ka nxjerrë një vendim ku ka bërë edhe një trup koordinuese, edhe që nga Inspektorati Tregut prej Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë, është e përfshirë Agjencioni i Ushqimit, është e përfshirë Inspektorati i Punësi dhe Asociacionet e Komunave. Pra, ne bashkarisht bëjmë planet ditore dhe së bashku në tërë territorin e Kosovës që në mëngjes deri në orët e vonshme, ne bëjmë inspektime së bashku. Po ashtu, edhe policia është me ne. Zonjë Sylla, gjatë kohës pandemis, ka fillimi pandemis teme, ka pas rritje të tepruar të çmimeve. Keni paralemu vazhdimisht që ka më ndëshku, ka me pojtë ndëshkime të ashtë, qka kone keni ndëshku, edhe qka ka të një qëtashtë, si për të ndërë i sajtë? Unë edhe me herët kam da një intervjis ku aty ku kemi hasë, në më thonë, në rritje të çmimeve, ne kemi marë masë ndaj atyre operatorve ekonomik dhe kemi dërguar lëndë të gjitha në gjukatë. Ko shë dënu më shumë? Të gjithë? Janë dënu se ka pas edhe fura që kanë furtarë të që kanë dhe çmimin, ka pas edhe marketat, ka pas më shumë të cilës kemi më shumë? Të gjitha njëtë janë shku, të gjitha lëndë ka shku në gjukatë në Kosovës. Cili u kohë në dëshkimi Majran që kemi bërë? Dëshkimi më i rëndë është prapë tash i vetët në duart e gjykatës, të cilët ata japin dëshkimin. Mirë, po ju keni paralajmë në masat të ashpra. Çfarë masa të ashpra keni paralajmë atyre? Po, masat të ashpra ku kena paralajmë, nuk e kanë bindë vendimin e qeverisë së Kosovës, aty është bërë edhe mbyllja e lokaleve. Po ashtu dënimet të rrjedhin gatrimi i dënë të mirë. E çfarë paralajmësi po hasni tani? Tani, jemi duke marrë me vendimin e QC ka pak ma heret, ku në gjithë qytetësin Prishtin, kemi pasur mbytje të lokaleve, po ashtu masa zëvëtimi shqiptuar dhe gjoba, ato gjoba i ka shqiptuar inspektoratit sanitarë, sepse me ligje i ka kanë atyre të shqiptuajnë gjoba, në Vushtri, po ashtu, në Prejzaj, në Gjakov, në Pej, në gjithë qytetet, në Prizren, në gjithë qytetet aty ku kemi hasë, na kemi bërë mbyllje më një herë dhe shqiptimin e shqiptimit. Paregusi pra janë që po vazhdojmë me të edhe së të vendimin e qeverisë, qëka konkrete prej marketeve, po më intereson të këtë produkte? Për këtë moment jemi të duke diskutuar për vendim të qeverisë, do më thonë për gastronom. Neve na vjen keq, mirë po ju jeni në dijeni se pandemia në Kosovë ka marrë një hap të madh, dhe ne së bashku me mirë kuptim duhet të luftojmë që të dalim nga kjo pandemi. Dhe më nëmë të gjithë akteret si institucionat, po ashtu dhe popullata të bëmë së bashku dhe të luftojmë këtë pandemi. Kurse se për këtë pytjes lidhë me marketet, inspektorati jo vazhdimisht në teren, ku bënë edhe krasimet të qmimeve, mirë po kemi edhe nga Departamenti i Mbrojtjes Konsumatorëve, të cilët na vijnë kërkesat ata konsumatorë që bëjnë ankesat për paregullësi. Sa merren parasysh ankesat e tyre? Ato merren 100% parasysh, sepse brenda 24 orëve ne duhet t'i kthejmë përgjigje konsumatorit. Pra, ka të natyrës së ndryshme, të cilat po mas shumë të kemi me marketet bojmë, po kemi edhe me kompani të cilat miren me shqitin e biletave. Në më tonë edhe të kemi hasë në paregullësi ku edhe kemi gjubitë. Qa paregullësi e nga pasë në për shamë edhe ku kanë notu, kanë bërë ndrimin e hoteleve pa dëshirën e konsumatorit, ose kur është bërë këthimi e kanë vanu një ditë, do më tonë ato janë natyrës të cilin i kanë bërë dhe përgjigjen i këna dhonë konsumatorit. A kemi
merit jetë shmyre në këto momente? Në këto momente nuk kemi pas në rritje të shmimeve enorme. Jo, nuk ka, përveç ka pas 4-5 artikuj të cilet me datën 13 mars, kur shfaq pandemia, që ka pas rritje të shmimeve kanë qenë të shimorë kanë qenë limonat, o ka një shmim shumë i lartë, nga 80 cent o shkundin 2,50 cent, po kemi pas në maska, kemi pas në alkohol, kemi pasur edhe në dorza. E tash është stabilizuar? Tani është stabilizuar. Ndrigol, e vëmë në rëzoni ditë në produkte, se kjo është qështja kryesore që interesant që të dalë. Në produkte, nuk kemi deklaracion të në gjuën Shqipe të produkteve të huaja që në Kosovë. Pse po vazhdo në ndodhë kjo? Pse na duhet në shku market edhe mos me ditë që ka problem? Aty ku hasin, bëjë dhe firje, aty ku hasin pa deklaracion dhe të firin me njerë, sepse ne kemi një bashkëpunim shumë mirë edhe me doganën e Kosovës, në çdo mall i cili hyn në tregën e Kosovës dhe nuk ka deklaracion në gjuhën Shqipe, atëherë ai mall ndalet për më fut në treg. Do më thonë, lejohet derzi në depën e tyre, pastaj të vendosen të gjitha etiketat në gjuhën Shqipe, do më thonë deklaracione. Momentin kur hasim, na e tërhekim atë, jo, do më thonë, e tërhekim e blokojim mallin që ti qitet ose ti vendoset deklaracionin e gjuhën Shqipe ose në gjuhën zyrtarë si pas kushtetutës e Kosovës, edhe i shqiptoj dënimi. A është kjo munges e inspektorve që ka produkte? Unë garantoj që në një market cilin do të shkojmë, kemi produkte që nuk kanë deklaracion në gjuhën Shqipe. A është mungesa e inspektorëve në basë ju opënoni me një numë shumë pokët inspektorëve? Absolut, është mungesa e inspektorëve, nuk muna me thonë që nuk hazim, mirë po ne mundohem të bojmë punën tonë dhe të arrim në gjitha marketet, mirë po me 20 inspektorë, sepse Inspektorati Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë ndohet në 4 sektore, që do të e kemi edhe sektorin e derivatëve të naftës, e kemi sektorin me 7 inspektorë, kemi sektorin e produkteve të sigurisë që është me 6 inspektorë, kemi edhe inspektorin e tregut i cili mirët me to që ka jemi duke diskutuar. Kështu që në këtë sektor kam vetëm 4 inspektorë, pra të ashtë i mundesh me marrë me mandë se qëfar njëmë jemi 4 inspektorë. Mirë po gjithmonë i fandrona dhe inspektorëve tregut, të komunave, të cilët e bashkëpunojnë shumë ngushtë me ne. Çfarë natë kemi? Unë besoj kemi harxhit shumë kohë, energji që naftën ta kemi të mirë. Dhe ne marrim çdo ditë mostra në për kompanitë ata të cilët mirën me derivatet naftës. Në tre, për fort, jem kam bisedet për tregun e branqe. Dhe në Kosovë janë 4 trupa inspektuese dhe 2 laboratorë. Dhe në këto, ata kanë përgjësinë që trupa inspektuese ta dërgojnë në laboratorë. Dhe neve në momentin që na vjen konform udhëzimit administrativ, ata i na shumë rregull, kemi shumë pak me besoj që jemi shumë mirë në region. Atëherë, flasi pak për trupën koordinuese të inspektimeve. Çka konkretisht po bën jo, çka po bën ministria, çka po bën policia, çfarë bashkëpunimi ka dhe me gjitha këtyre? E kemi një bashkëpunim shumë mirë, më thonë çdo mëngjes raportojmë dhe takohemi se çka kemi bërë mbrëm dhe çka do të bëjmë sot. Kështu kemi takime të përditshme, është një koordinim shumë i mirë, edhe duhet të i falenderoj të gjithë ata aktorë të cilët janë përfshirë ku atë cekë edhe më herët. Po ashtu një falënderim me veçantë shkollë dhe policisë, që në çdo kohë na përgjigjet për të na ndihmuar lidhur me aksionet të cilat i bëjnë për bashkëpunim. Ligji për konsumatorin, pas një pikë të rëndësishme me mbrojtjen e fëmijëve dhe mos lejimin e tyre me blerje cigare dhe pije alkoolike. Kemi qenë shumë shpesh dëshmitarë të shumë rasteve ku fëmijët afër shkollës në ato kioska të hapura kanë blerë cigare, alkool dhe kanë pirë në afër të shkollës. Ju keni iniciuar disa lëndë?
ku janë, ku është të rjedhë procesi, shka është të rjedhë? Është e vërtet këtë pytje së në nebërë që, që kemi hasë, mirë po edhe popullatat ja ka lemru, se ku a ka vdet cigoria në moshën 16 vjeqore, se 17 vjeqore, edhe aty katër operator ekonomik kemi hasë dhe landet kanë shkuar në gjykatë. Sa për informatën e dy landet të mjenë dënun me të hola, kështu që dy janë në prejtje, me siguri shumë shpetit dhe të dënun edhe ta. Mirë po, pas aksionit që e kemi marë lidhur me këtë tem të cilin mi ka diskutuar, duke e fandru edhe juve si media, rezulton që ku të shkojmë të ashti ka në moshën 18 vjeqore nuk shitet as alkoholi, as dohoni. Në cila komunat Kosovës, në cila zonat Kosovës ka më shumë pare dhësi i lidhur me përgjësi të rigur? Pra rëgullësia i bunësh me hasë aty këto pak në do komuna pak më të vogla, mirë po edhe aty dhej me tani kemi situatën, në situatën e mirë kemi. Së zërë cila, si keni aranjë planet për këto ditë, si do të vazhdojnë? Këto ditë, do më tonë, prej kur ka vinë fuqi vendimi i qeverisë, ne jemi 24 orë duke punuar, kemi duke punuar edhe shumë dhe dilën me kujdestari, numrat e telefonëve janë, gjitho paregullësi unë të ljosë dhe populatën që të në ndimojnë, ne jemi në shërbim të tëne, edhe, të me, edhe media të ljosë që sa ma shumë të sensibilizojnë qeshtjen dhe së bashku të ljoftojnë këtë pandemi e cila papritu nga ka ardhë dhe për nga dëmëton shumë mirë po si në aspektin shëndetësor, po edhe në aspektin ekonomik. Në të rësila për falenderoj për kohën. Falenderoj juve.